Zbulohet një nga dy vajzat e reja që u bën pjesë e programit ditën e sotme. Emisioni i dashurisë sigurisht u zhvillua edhe këtë ditë sotme. Para se programi të nisë transmetimit është mësuar se dy vajzat e reja do të bëhen pjesë. Njëra është vetëm 20 vjeç, ndërsa për vajzën tjetër nuk është zbuluar më shumë. Vajza duket se do të trazoj urat brenda emisionit me pamjen e saj super tërheqëse. Videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndryshe, krahas dy hyrjeve të reja sonte, kemi edhe një eliminim nga vajzat. Mësohet se më e votuara nga djemt që është larguar nga emisioni ka qenë Tola. Thank you.